Shëndetje, filloj me lëndën, artë pamor, klasa e tretë. Tema, dasma shkodrane, e koli dromenus. Rezultatet e të nxënit janë këto. Vëzhgon një vepër arti për të njohur me përmbajtjen e saj. Analizon pikturën duke përcaktuar teknikën, elementet dhe mjetet e përdorura. Vlerëson piktorin për talentin dhe historinë që sjell, për artin dhe kulturën e popullit tonë ndër vite. Fjalë kyçe, tablo, teknik, kompozim. Së pari, le të njihemi me piktorin Koli Dromeno. Ne e kemi njohur që në klasë dytë me pikturën e ti, Motra Tone. Koli Dromeno, i njohur gjerësisht si Kol, apo Koli Dromeno, ka qenë artist shumë planësh si piktor, skulptor, fotograf, skenograf, muzikant dhe arkitekt. Bahet si pari përfaqësues i historisë së pikturës moderne shqiptare. Prej burimeve i Dromeno dhe apo ashtu të parat shfaqje kinematografike në Shqipëri që më 1913. Si arkitekt, projektoi dhe zbatoi planet e mbi 60 ndërtimeve kryesore private dhe publike në qytetin e Shkodrës. U lind në Shkodër më 15 gusht 1860, një vit pas së motrës Tones. Dhe piktura me emrin Motra Tone është kjo që është në fillim të faqes. Shohim së bashku pikturën me titullin Dasma Shkodrane, e piktorit Koli Dromeno. Veprat e piktorit Koli Dromeno i përkasin periudës së rilindjes. Disa emra që përkasin asaj kohë janë Spiro Tega, Ndos Martini, Zef Kolombo e tjerë. Piktori Koli Dromeno shquhet për paraqitjen e gjendjes psikologjike të portreteve dhe realizimit artistik të veprës. Nëse bashku do të shohim pikturën me titullin Dasma Shkodrane, dhe do analizojmë përmbajtjen e saj. Çfarë shohim në këtë pikturë? Si mendoni ju, nga vetë titulli, për çfarë bëhet fjalë? Pse ka njerëz të grumbulluar? Çfarë po zhvillohet pra? Si janë veshur gratë dhe burrat, fëmijët? A ka ndonjë ndryshim midis veshjeve? Ku po bëhet dasma? Mendoni se po bëhet në shtëpinë e nusës të dhëndrit, apo diku jashtë në rrugë? Si janë shtëpit? Si dalloni ju nusën? Si mendoni, janë njerëzit të gëzuar? Pse? Piktori, figurat i ka kompozuar në dy pjesë kryesore. Drita përshkron pjesën në të djathtë, dhe hija pjesën në të majtë. Shohim me kujdes pra pikturën. Në bazë të dritës dhe hijes, ndryshojnë dhe ngjyrat dhe tonalitetet. Piktura është e punuar në teknikën e bojrave të vajit. Shohim me kujdes pikturën. Dallojnë planet. Cilat figura janë në planin e parë? Po në të dytin. Përveç njerëzve, cilat objekte shikoni në planin e dytë? Për çfarë dasme bëhet fjalë? Çfarë shohim pas tyre? Duke parë këtë pikturë, ne njihemi me kulturën dhe traditën e popullit tonë, nga veshja e njerëzve dhe arkitektura e ndërtesave. Gjithashtu, edhe me dasmat, që vazhdojnë edhe në ditët e sotme. Çfarë do të bëni ju? Do të krijoni duke u argëtuar. Ju të gjithë keni qenë pjesëtarë të një feste, siç janë dasmat. Atëherë mbi një fletë vizatimi, do të vizatoni sipas dëshirës një send apo objekt që simbolizon dasmën. Për shembull,
Unaza, buqeta me lule, një makinë zbukuruar, torta, fishekësjare, kuror me lule, nuse, dhëndri, e të tjera. Argëtoni me këtë krijim që ju do të bëni. Ju uroj të gjitha punë të mbarë.